Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti bëriti në Tiranë në një vizitë zyrtare. Presidenti i Republikës Bojran Ishani ishte i pari zyrtar i lartë i shtetit shqiptar që e priti në zyrën e tij. Kreu i shtetit theksoi se faktori shqiptar në Maqedoni ka një rol kyç në shtetformimin dhe zhvillimin e vendit. Sipas tij, zbatimi i plotë i marrëveshjes së Ohrit mbetet vendimtar për stabilitetin, bashkëtesën ndëretnike dhe avancimin e Maqedonisë në proceset demokratizuese dhe integruese. Kreu i BDI-s u takua edhe me kryetarin e kuvendit Meta, me të cilin bisedoi mbi nevojën e forcimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Për ne është e rëndësishme të vlerësohen përpjekjet e Zota Meti dhe të BDI-s dhe të gjithë faktorit shqiptar në mbështetje të një zgjidhje sa më të shpejt për emrin e Maqedonisë, sepse kjo është mjaft e dobishme për të realizuar antarësimin e Maqedonisë në NATO. Është një objektiv mjaft i rëndësishëm që i shërben jo vetëm Maqedonisë dhe shqiptarëve të Maqedonisë, po i shërben edhe gjithë rajonit tonë. Me çka kam kërkuar nga Zoti Meta si kryetar dhe institucion shumë i rëndësishëm i shtetit shqiptar, të zbatohen ato marrëveshjet që janë nënshkruar mes të Republikës Maqedonisë dhe Shqipërisë, që të inkurajohen ekzekutivi i dy vendeve tona për përshpejtim të atyre zbatim të atyre marrëveshjeve. Meta dhe Ahmeti përmendën si prioritet intensifikimin e marrëveshjeve në fushën e arsimit dhe sidomos në lidhje me ndërtimin e korridorit të 8.